Zdomoshohu është më gjallë, si vrau veten i riu pasi shkoi me kallash në dorë tek njerëzit e gruas. Nuk do të më shohësh më të gjallë, do të vras veten. Këto kanë qenë fjalët e fundit të 31 vjeçarit Arjan Hoxha nga Gura e Malit, që i tha bashkëshortës së tij përpara se të kryente vetvrasje. Pas zënkave të vazhdueshme me bashkëshorten, mes ditën e djeshme, i riu që ishte në kërkim për dhunë në familje, ka udhëtuar nga qyteti Klosit drejt fshatit Plan i Bardh. Pas i ka mbritur në familjen ndoj, me një armë në dorë, ka hyrë në banes. Sa po ka hyrë në shtëpi dhe janë dëgjuar zënkat, fqinjët i kanë telefonuar policisë së Klosit, duke thënë se një person me armë ka hyrë në shtëpinë e Gjendojit. Fillimisht kanë debatuar me vjerin dhe pastaj edhe me gruan. Madje këtë të fundit, sipas dëshmive, ka goditur me grushta e shkelma. Madje ka shtrënguar dhe me duar në fyt. Pasi ka parë që policia po afrohej, duke u larguar nga shtëpia buzrrugës së Arbrit, Hoxha ka thirrur me zë të lartë: "Nuk do të më shohësh më të gjallë, do të vras veten." Dhe pas kësaj brenda pak minutave është dëgjuar një krist marme.